Të dashur miq me mbrëmë, mirë si u gjej, unë jam Krishtin Osmani, u flas nga Lëvizja Addeu, partia Lëvizja Addeu. Për gjithë ju që më shihni për herë të parë, jemi sot për të folur këtu, në kanalin tim në YouTube, lidhur me për të analizuar zhvillimin më të rëndësishëm që ka ndodhur sot, që është rikthimi i vulës tek PD-ja e rithemelimit e drejtuar nga Sali Berisha. Është një lajm i cili e ka pushtuar të gjithë rrjetin sot, për arsye se Berisha përfaqëson partinë më të madhe opozitare, PD-n e rithemelimit, por edhe për arsye se efekti i këtij vendimi të gjykatës apelit do të jetë i rëndësishëm, thelbësor në rrugëtimin e aksionit opozitar në Shqipëri. Në cilësinë e drejtuesit të Lëvizjes Addeu, të partisë Lëvizja Addeu, unë sot do të komentoj efektet që ka ky vendim, çfarë fshihet pas këtij vendimi, cila është loja që është duke u luetur me vulën, çfarë do të thotë ky vendim i gjykatës, çfarë fshihet në kulisat e lojës politike të Tiranës, ku qëndron Rama në gjithë të histori, ku qëndron Berisha, ku janë Amerikanët, ku është loja e vendit, opozita, majoranca, e armja, fushata elektorale që do të nisë, zgjedhjet, kalkulimet, llogaritë dhe të gjitha kulisat e kësaj loje. Sigurisht, ne si Lëvizja Addeu nuk komentojmë, preferojmë të mos komentojmë zhvillimet tek partitë e tjera politike, por duke qenë se ja kemi dhënë me qera fytyrën tonë rithemelimit për para 2 vitesh, por edhe sepse jemi të gjithë në opozitë, ne duhet të shpjegojmë sot për shqiptarët disa zhvillime, disa prapaskena të cilat lidhen me këtë zhvillim të rëndësishëm të ditës së sotme, në mënyrë që ju të kuptoni lojën siç kemi bërë prej kaq vitesh, prej viteve të gjata, ju kemi thënë gjithmonë të vërtetën, dhe sa më shumë kalojnë ditët, aq më shumë historia vendos dhe tregon dhe shpalos atë për cilën ne ju kemi thënë më përpara. Përpara se të vijoj me analizën time, që do të përpiqem të jetë sa më e shkurtër, ju kam thënë po i bëj analizat këtu pasi në Facebook kemi interferencë, kemi ndërhyrje të forta dhe kam të pamundur të transmetoj live. Gjej rastin në këtë moment të ftoj, përpara se të bëjmë analizën, përpara se të tregojmë kulisat se çfarë fshihet pas kësaj loje shahu në Tiranën politike dhe çfarë duhet të bëjmë ne të gjithë si shqiptar, por edhe si opozitar, dhe cili është vizioni dhe këndvështrimi jonë. Të gjithë ju që në ndishtni për herë të parë, mund në njihni dal nga dal, por për krasit, mbështetësit dhe antarët e Lëvizjes Addeu, janë të lutur të në ndihmojnë të përhapin videon, të qojnë ku të munden atë, të zgjojmë shqiptarët, themi atyre, të themi atyre se çfarë është duke ndodhur saktësisht në Shqipëri, gjërat të cilat nuk do t'ja thonë në mediat e Tiranës, nuk do t'ja thonë në mediat e kontroluara nga Edi Rama dhe nga miqtë e tij. Sigurisht jeni të lutur që t'i përhapni këto video, jeni të lutur t'ja çoni ato pjesës tjetër shqiptarëve që i mendoni se kanë vërtet dëshirë që të kuptojnë se çfarë është duke ndodhur në Tiranë, prapa skenat e lojës, sigurisht, sepse nuk doja thonë në asnjë vend. Dhe gjithashtu, të shtypni butonin like, subscribe, dhe të komentoni, të jepni mendimet tuaja, të komentet poshtë, për këto ide që unë do t'i hedhë sot këtu. Gjithashtu, duhet të në mbështesni, të ecim për para, sepse nuk kam betur më kohë, ju nga këtu, nga Shqipëria, nga trojët shqiptarë, nga diaspora, duhet të ndihmoni mbështesni GoFundin që ka hapur nën kryetari i partisë Dr. Edmond Danu, GoFundin të cilin duhet ta përhapni, ta mbështesni për të ecur ne përpara dhe të shkojmë të t'i dalim zot vendit në këto ditë të vështira në cilat jeto. Zhvillimet gjeopolitike janë të jashtëzakonshme dhe lojtarët e Tiranës e kanë kuptuar këtë.
Për këtë arsye, ata e kuptojnë që një lojë e mirë këtu brenda do t'i kthente ata në tërëzën e lojës së madhe ndërkombëtare. Kjo është e parë. Pyetja që lind sot, pyetja më e rëndësishme që lind sot është: Berisha e mori vulën mbrapsht. Po popullin, a do të mund ta marrë mbrapsht? Kjo është pyetja më e rëndësishme. Pra, nuk është çështja çështje e një vule. Të marrësh vulën me vendim gjykate është një ngjarje që për Partinë Demokratike Rithemelimi është e rëndësishme. Por të marrësh vulën, a do të thotë që e ke marrë automatikisht edhe popullin? Me kë do ta marrë Berisha popullin dhe si do ta marrë ai? Çfarë mendojnë ata? Si e mendojmë ne? Çfarë loje po bëjnë ata? Çfarë loje do të bëjmë ne? Dhe si do të luhet loja në mënyrë që të kuptojnë shqiptarët të gjithë ekuacionin? Fillimisht duhet kemi parasysh të dashur shqiptar, motër dhe vëllezër, motra dhe vëllezër, duhet keni parasysh diçka shumë të rëndësishme. Sot ka ndodhur diçka që ka shëmbur një vendim, një zhvillim i cili ka shëmbur një piramid të madhe rrenash, gënjeshtrash, të cilat sistemi bipolar në Shqipëri ka minimalisht 10 vite që i super bombardon dhe i super financon. Kanë rënë shumë mite sot, shumë gënjeshtra, shumë pralla, shumë rena, të cilat unë do t'ju a shpjegoj tani shumë shkurtimisht, si që ju a kemi shpjeguar pa u lodhur prej 10 viteve me ra. Ra mitet që kishë ndërtuar ky avokat Ngjela, avokat Idajet Beqiri, Mero Baze, Hila, Lorenz Vangjeli, Dudushi, që janë qartësisht gazetar, portale, media, qartësisht të pro qeverisë Edi Ramës, duhet kemi parasysh se dy skifteret kryesor që pushtojnë të gjitha mediat nga mëngjesi deri në darkë, dhe që janë punojnë për Edi Ramën, dhe për disa miqtë të Edi Ramës në opozit, ata kanë 10 vite që i rrejnë shqiptarët me mitet e krijuara si një tullumbace false për të mbajtur shqiptarët e eksituar. Cilat janë mitet që ranë sot me rikthimin e vulës? Cilat janë golat që përpoq të bëj Edi Rama dhe si përfitoj Sali Berisha nga këto gola? Ilir Meta sigurisht është lojtari i tretë, i cili do të mbaj veten në loj, ruan me kujdes ekuilibrat ndërmjet dhe Berishës dhe Ramës, dhe përpiqet që të qëndroj në loj vetë duke investuar parat, sepse partia e ti është në krizën më të thellë që ka qenë në iherë, sepse në thellë shqiptarët e kanë kuptuar që partia e Metës është parti e një familje, është një parti e një personajë që ka 30 vjetë në politikë, 33 vjetë, mbanë vete në lojë, kanë bërë para, kanë bërë lek, kanë qeverisur, kanë sonduar vendin, i kanë konsumuar gjitha pushtetet, dhe Meta ka fuqi financiare ende që ta mbaj vete në lojë me 2-3 deputet, me 4, me 5, me 3, me 1, me 2, pra për të mbajtur vete në lojë. Dhe Meta ndjek me kujdes këtë lojë ndërmjet Berishës dhe Ramës, në mënyrë që ai të kuptojë se si do të pozicionohet vetë. Po bën dhe disa lojra tjera Meta, të cilat do ja shpjegojmë në një moment të dytë, jo tani, po investon dhe ca partite të tjera të vogla, dhe po përpiqet që të mbaj vetën në lojë, duke parë se si po shkon loja, sigurisht ai përcjell komplimenta për partinë e Berishës, sepse ka nevojë që të marrë njerëzit e Berishës, por Meta e kuptoi tashmë se çfarë do të thotë që Rama e ktheu vulën tek Berisha. Meta e ka kuptuar këtë. Unë do ja shpjegoj tani. Ju lutem keni durim, më ndiqni deri në fund sepse do ja shpjegoj në imtësi se cila është loja me gjithë vulën, me kthimin, me apelin Meta, Rama, Berisha, ekuilibrat, skeçi, loja dhe e armja e aksionit opozitar. Fillimisht, Edi Rama, duke i dhënë vulën Berishës,
Sigurisht ai do thotë edhe gjykata vendimin, por dihet qartë që në Shqipëri kush i komandon gjykatat, ju e dini shumë mirë. Edi Rama do të tregoj që gjykatat nuk i drejtoj unë. Pra, po t'i drejtoja unë, nuk do t'a merte Vulën Berisha, do t'a merte Basha, sepse Rama ka zgjedhur një formulë, ta bëj lokma Partinë Demokratike, mbi bazën, mbi formulën makiaveliste të njohur për qa dhe sundo. Rama e ka vendosur ti për qaj dhe ti sundoj, por në të njëtën kohë për cilë mesajin se nuk e komandon e i drejtësin. Dhe të gjitha akuzat e Sali Berishës tashmë për spakun, skapin, organizatën kriminale të drejtësis, bie në një farë mënyre, sepse edhe Rama i tregon që shiko, ti e more vullën, dhe po të ishte skapi i kapur nga unë, apeli, gjykata e shkallës parë, pra po të ishin gjithë shka e kapur nga unë, ti nuk do të merje vullën. Ky është mesajin që do të Rama. Ran nitet e ngjeles të beqirit të këtyre analistëve dhe njerëzve dhe të portaleve të Ramës, sepse këto historit dhe prallat me Amerikan, me non grata, me grata, me jurikim, kështu Washingtoni, kështu Marinsat, kështu spaku, kështu skapi, do vinë, do ndodhin arrestime, do t'i fusin burg, do kthehen këta, do hynë ata, do dalin, do t'i ndëshkojnë, dora e fuqishme Amerikës, dora e fuqishme e drejtësisë, Washingtoni, kështu Washingtoni, ashtu, konceptet juridike, zotëri, konceptet juridike, konceptet kështu, ky është hajdut, ai është hajdut, këta do hynë burë, kanë vjellur poplin, do... Kjo ishte një rrenë e madhe, një teatr i madhe, të cilin ne jo kemi treguar dhe jo kemi shpjeguar, ranë të gjitha këto mitet, ra piramida e renave, të cilën Edi Rama e investon me qindra mira euro në muaj. Piramid renash e sponsorizuar nga disa karikatura politike, të cilat dalin 24 orë në televizor për të mashtruar shqiptarët, jo kështu non grata, kështu departamenti shtetit, kështu nuk fiton njëri, po si më posh do të njëri Amerikanët, kështu Amerikanët i dhanë Vulën Bashës, Basha ka mbështetjen e Amerikanëve, e takoj Jurikim, erdhi e takoj Escobari, këtit i dha dorën, atis i dha dorën, këto dorën të gjitha, një prav e madhe, një ren e madhe, një shpartalim në mashtrim të popullit shqiptar, dhe unë ju a kam thënë këtë vazhdimisht. Ran pra, ra e gjithë pirgu i renave të këtyre karikaturave që dalin në emër të Washingtonit, të FBI-t edhe CIA-s edhe flasin në për televizion nga mëngjesi deri në darkë. Sigurisht është një pyetje për të bërë se si karikatura të tilla mund t'i lënë amerikanët të flasin në emër tyre, por amerikanët e din vetë se çfarë bëjnë dhe din vetë se si e mbrojnë vendin e tyre. Ra një mit tjetër që u shkërmoq sot, miti që Basha kishte amerikanët nga mbrapa dhe kush ka amerikanët nga mbrapa do të fitoj pa tjetër, ka Jurikimin, Jurikimi nuk i latë duart sa takon të Lulzim Bashën, Lulzimi nuk i latë duart sa takon të Jurikimin, sidomos kur vinte një delegacion e Amerikanë e takoj Bashën, i dhamë bështetje Bashës, dilnin Basha, Alibeja i këta personajet, Qollaku, dilnin gjithë, sa po u takua me Amerikanët, me faktorin ndërkombëtar, dilte i mbështeste Angela në darkë, bashkë me këtë Beqirin, bashkë me të gjithë këtë enturajin analizëve të Edi Ramës, sigurisht politika është një rene madhe, është një mashtrimi madhe, për ata që nuk kanë moral politik dhe që nuk kanë moral me popullin e tyre, ne kemi vendosë të luim pak më ndryshe, sepse ne besojmë që ka dhe duhet këtë pak moral politika, kemi vendosë të jemi të ndershëm e ju dirin fund, edhe pse po paguajmë faturat të mërshme për këtë, sepse pjesa më e madhe e njerëzve vazhdojnë të mendojnë dhe thonë që edhe këta janë si gjithë të tjerët, edhe këta janë sa mashtru si gjithë të tjerët. Të kthehemi këtë tema.
Ra kulti i prallave me kush ka amerikanët të bëhet më fort do vi kryeministri, këto janë pralla me vret. Amerikanët janë ajo që ju kemi thënë prej 12 vjetësh. Çfarë ju kam thënë? Dëgjuesit dhe ndjekësit tanë besnik janë dëshmitar si që zoti dëshmitar. Çfarë ju kam thënë? Amerikanët janë me më të fortin dhe asë dun t'ja din fare se kush je ti, kush t'ka bërë ty, sa i mirë je ti, sa i sjellshëm je ti, si i lyti flokët me gjelatin, se do t'i shumë euroatlantizmin politik, se do t'i shumë perëndimin, apo do t'i më shumë Kinën, apo Vietnamin. Tek Amerikanët ka vetëm një rregull. A je i fort, ata të bëjnë mikë. Je i dobët, të fusin shkelmin dhe del fluturon nga pengjeria. Luli sot, për shemë, Lulzim Basha, me cilin unë nuk kam asgjë personale përveç faktit që e kam shpartaluar në opozit kur ishte 9 vite, atëherë kur ishte bashkë me Berishën, dhe i thonim Berishës dhe atëherë që Luli po luan gabim, Lulzimit i thonim je duke luajtur gabim, dhe ata na thonin që ju i shërbeni Edi Ramës. Pra, na thonin ne atë që po bënin vetë. Këtë po e bëjnë edhe tani dhe do ta bëjnë edhe tani. Do jo shpjegoj pak më poshtë. Ramiti i Amerikës, pra. E rëzuan këta. Me lejen e Amerikës, pa lejen e Amerikës, këtë e din vetë Amerikanët. Nuk e di se çfarë mund të jetë, pas kësaj mund të ketë një bisht dardha nga mbrava. Por, për popullin shqiptar, sot u vendosë që po Amerikanë dhe po i dole kundër, po mund t'i drezosh, mund t'i kthesh, mund t'ja marrësh vullën, mund t'ja marrësh të drejtën, mund t'ja marrësh pse, sepse ata janë me më të fortë. Kjo është e parë. E dyta, a ka një pazar, a ka një pazar, ndërmjet Ramës dhe Berishës, duhet t'a bëjmë këtë pyetje normalisht sot. Këtu, për t'i dhënë përgjigje kësaj pyetje, pa parë Filxhan, ne duhet kuptojmë diçka tjetër që unë prapë jo a kam thënë i pari. Dhe para një viti 9 muajsh, kur doli zonja Argita Maltezi Berisha tek Grida Doma në Top Channel, në mbrëmje, kam qenë i pari që ju kam thënë, erdhi oferta e Berishës për Amerikanët dhe për Edi Rama. Një pjesë e miqve tanë demokrat dhe opozitar në thanë, Kreshnik, ja ke fut kot, ata të sjellshmit thanë, ndoshta e ke gabim se nuk ka asnjë lloj qëllimi të tillë. Në fakt, e vërteta është kjo. Berisha e hodhi ofertën e tij dhe e ka sot ofertën e tij. Dhe kjo na bën të kuptojmë që politikisht ekziston mundësia që të jemi ndërmjet një pazari ndërmjet Ramës dhe Berishës, pazar i cili cakton si më poshtë. Zonja Argita Berisha merë Partinë Demokratike dhe zvonëson babajnë e saj, ndoshta tani, ndoshta më vonë, ose duke e zvonësuar doktorin tani, ose duke u bërë fillimisht deputete dhe më pas duke marë kontrolin e partisë. Duke i dhënë mundësin Berisha Ramës që të vazhdoj për edhe për një mandat tjetër, Rama i jep mundësin Berishës që të trashëgoj Partinë Demokratike tek familja e tij, në rastin konkret tek bija e tij, zonja Argita Maltezi Berisha. Politikisht, ky është një kalkulim i cili na tregon qartësisht se nëse është mbyllur ky pazar, Rama vijon mandatin e 4-të, Berisha konsolidon partin, sepse Berisha tashmë do të nxjerr Kamxhikun dhe do të bjerë me Kamxhik si triumfator, sepse Rama tashmë e pajisi Berishën me fuqin për të goditur me Kamxhik të gjithë ata që ishin larguar nga Partia Demokratike. Dhe sot Berisha ka nxjerr Flamur Nokën për të bërë një ofertë dhe një kërcënim për të gjithë ata që janë larguar nga Partia Demokratike.
Oferta ishte, e janë I bashkohuni me ne, sepse ne jemi triumfatorët. Dhe kërcënimi ishte, kush nuk bashkohet me ne, tha Zoti Noka, është shërbëtor I Ediramës. Pra, në qoftë se unë nuk kam më dëshirë t'i zë bes mulit, apo Berishës, apo Gazbardit, apo Gjekmarkaj, unë jam një njëri që I shërbej Ediramës. Pra, mua, qoftë si Kreshnik Osmani, apo ne si parti politike Lëvizja Andeu, që shkoj dhe I dha dorën Berishës në ditët e ti më të vështjera, atëherë kur thonte zonja Juri Kim mos shkoni tek non grata, ne shkuam, jo sepse ne jemi trima dhe nuk pyesim për Amerikën, por sepse ne besojmë që opozita duhet ishte e bashkuar. Ndodhën si ndodhën gjarjet, Berisha e vrau frontin opozitar, frontin për shpëtimin e Shqipërisë, e ekzekutoi, I hodhi në kosh të gjithë ata që I dhanë dorën kur ishte non grata, dhe u bë me Fredi Belerin, me vrasësin e shqiptarëve, me një njeri I cili është lojtari I Greqisë për planin për helenizimin e jugut Shqipërisë. Pra, sot Zoti Flamur Noka, nuk e di me apo pa direktivat e doktor Berishës, doli dhe bëri kërcënim. Kush nuk më beson mua dhe Berishën për së dyti apo për së treti, është lojtar I Edi Ramës. Pra, o e janë I tek unë, ose ju jeni shërbëtor të Edi Ramës. Ndërkohë Edi Rama ka korin e ti të gazetarve, këto ngjelrat e beqirat e këto gjërat, të cilët mbajnë të ngrehur të karikuar që kush bëhet me Berishën, shkon me non gratën, është kundër Amerikës, kundër Euroatlantizmit, kundër botës po I bin brekët. Këta janë akoma tregojnë prava me Amerikë, me Europë. Amerika ka hallet e veta, Europa ka hallet e veta. Por populli këtu eksitohet sepse kemi shumë ignorancë në mesin e shqiptarëve. Ka analfabetizëm funksional, ka njerëz që janë krejtësisht analfabet. Nuk kuptojnë, nuk dinë. Rinë tërë ditën duke parë emisione tërësisht idiote në televizor. Dhe ne e kemi amanet që këta mos t'i çojmë në thertore, por na dal fyti, dhe na dal shpirti deri në fund. Deri sa ti bindim, deri sa ti mësojmë, deri sa ti zgjojmë, dhe tu tregojmë atyre këto të vërteta. Pra, Flamur Noka doli sot, Zoti Noka doli sot dhe tha, në qofë se nuk bëheni me ne, ju I shërbeni Edi Ramës. Kështu na thonte edhe Lulzim Basha 9 vite në opozit, kur ne thonim Lulzimi po I shërben Edi Ramës, Lulzimi nuk thonte, e jam I këtu o opozitarë, o Kreshnik, o ti tjetri, o tjetri, o tjetri, sepse ne dim që ju jeni opozitarë të vërtet, por çfarë bënte Luli, atëherë nën diktatin e Berishës, si pas asaj që thot Zoti Basha, Lulzimi thonte, kush është kundër meje, shërben Edi Ramës. Këtë gjë e bën sot Flamur Noka, dhe thot, po nuk u bashkuat me doktorin, tashmë që ne kemi vullën, ju I shërbeni Edi Ramës. Tek partia demokratike e rithemelimit, është dhe një grup tjetër, Gazbardi, Gjekmarkaj, Saljani, dhe këta që herë dalin ke Lulzimi, herë shkojnë ke doktori, herë idhen këde, herë idhen ande, këta tani janë ullur në gjuj, janë ullur në gjuj të doktorit, sepse këta e din që për të marrë një vend deputeti, duhet jesh I sigurt në list, dhe tashmë që doktori ka vullën me vete, ai është ai që vendosë kush do të bëhet deputet. Për rrëdhoj këta tani, do batojnë gjithë dhe do dorëzohen gjithë, sepse e fitoj doktori lojën, e fitoj Berisha lojën, dhe Rama I dha mundësin Berishës tashmë që tjetë ai kam gjiku kryesor, dhe në një farë mënyre, apo në një tjetër, edhe Berisha, edhe Rama,
pa mundsojnë ngritjen e çdo lloj formacioni politik i jashtë tyre. Pse? Sepse miqtan demokrat, populli opozitar, i cili nuk e kupton lojën, vjen dhe na thot, Kreshnik, ju duhet bashkoheni, ai e ka me dëshamirësi. Ju duhet bashkoheni, thot, sepse ju vetëm do ta humbni lojën. Berisha është e keqja më e vogël, kthehemi prapë ke historia e keqes më të vogël dhe të keqes më të madhe, dhe po subot me ne, ju do rifni ujnë hava kotë, sepse nuk mund të fitori, do të rifni mua betë kotë. Qështja është që Berisha, në momentin që ruan monopolin e opozitës, a i vendos regullat se qëfar do të bëhet brenda opozitës. Dhe Rama e ka më të letë të merret me Berishën vetë, se sa të merret me 700 palë. Për këtë arsye, Rama dhe Berisha, bashkë me Metën, i cili është lojtar që merret vesh me të dyja palët, dhe ka qeverisur me të dyja palët, dhe i ka mbajtur në këmbë të dyja palët, tashmë ka ndru emrin, ka dhënë emrin e një partije të Austrisë, partia Liris në Austri që fitoj. Meta kujton se duke ndruar emrat e partive, për shembull, ndryshon perceptimi i shqiptarëve për partinë e ti. Në fakt, ky është gjykimi i gabuar. Shqiptarët e din të gjithë kush jemi të gjithë ne këtu. Por Meta është prej lojtarëve të vjetër. Dhe ata mund ta mbajnë në lojë, por mund ta mbajnë nën kontroll, Berisha dhe Rama. Por Berisha dhe Rama janë bashkë, japin mesajin që shiko lojën e kontrollojmë ne të dy. Berisha ngren kamxhikun kundër çdo lloj partie politike opozitare që nuk do t'i bindet atij dhe nxjerr flamur në okun që thot po su bot me ne jemi me Edi Ramën. Pra ne që po na del shpirti ka 10 vite, 11 vite në opozit, ne i shërbem Edi Ramës, kurse këta që bëjnë biznes me Edi Ramën dhe marrin leje kullash, këta janë kundër Edi Ramës. Dakor. Tani, ata mund të thonë shumë shka, sepse ata kanë media, kanë analistë dhe mund të bindin shqiptarë. Problemi është që ne nuk mund të pranojmë me vetë dije një rrem dhe një poshtrim si ky. Pra, për të zgjidhur hallin e opozitës shqiptare, duhet të flasim vërtetësisht. Berisha e ka të qartë, e ka shumë të qartë, që nuk ka mundësi që tu hedh hi syve të gjithve. Për këtë arsye, duke qënë që ne jemi jo parti opozitare, por ne jemi shpirti dhe vërtetësia më e madhe që i ka ndodhur ndonjëherë këtij kombi, përveç se në opozit, nuk presim leksione opozitarizmi prej askujt mbi sipërfaqen e tokës, përfshirë dhe Sali Berishën. I dëgjojmë të gjithë, i shohim të gjithë, por leksione opozitarizmi nuk presim prej askujt, sepse Lëvizja Dheu dhe Kreshnik Osmani janë prej gjërave më të pastra dhe më të kristalta që i ka ndodhur dhe i herë opozitarizmit në këtë vend. Këtë nuk është mirë të vijojmë, sepse nuk është mirë të flasësh për veten, por e vërteta është kjo. Sigurisht në këtë vend të krimbur në korrupsion, të krimbur në hajduturi, të krimbur në mashtrim, të krimbur në mediokritet, të krimbur në tradhti, të krimbur në poshtërsi, nuk është shumë e lehtë që njerëzit ta kuptojnë se ti ke të drejtë apo jo, sepse hynë zhurmusët dhe radarët me një herë në sur dhe shkatërojnë mendjen e popullit. Si që ka dalë, për shembull, ai Çako, ka dalë ai konspiracionisti, ka dalë, është, e kanë Kurdis, ka 4 ditë merret vetëm me Kreshnik Osmanin dhe Valtin Goçën, në Kurdisi. Pse? Sepse këta janë të gjithë bashkë dhe çdo individ apo çdo personazh që nuk kontrollohet nga Berisha Rama, por edhe Meta në një farë mënyre, ata kanë vendosur që t'ja presin kokë. Nuk e bëjnë vetë direkt për mos të na dhënë në rëndësi, dhe fusin këto Çakot, fusin këta psikopatat që janë në për internet, i fusin dhe merren ata me ne. Kanë 4 ditë që merren me Kreshnik Osmani.
Pse? Sepse i ka kurdisur paria e Tiranës. Pse i ka kurdisur? Çfarë mund t'i bëj Kreshnik Osmani atyre? Apo qoftë edhe Gojë? Nuk i bëjmë dot ndonjë gjë të madhe, përveç se nëse na vjen populli nga mbrapa, apo vjen populli me ne, apo na bashkohet populli, nuk i bëjmë gjë, por ne i zbërthejmë kockat rrenave dhe sistemit të mashtrimit që ata kanë ndërtuar. Ndaj, ftesa jon është për shqiptarët e thjesht, për njerëzit e thjeshtësinë, që po deshëm të bëhemi bashk, duhet fillimisht të çmontojmë sistemin e rrenave që kanë ndërtuar ata dhe të bëhemi bashk. Por, për të shpëtuar Shqipërinë dhe opozitën shqiptare, duhet komunikimi i vërtet. Me Berishën, me Ramën, me Metën, me të gjithë. Tani, në qoftë se këta kanë burrëni dhe duan vërtet shpëtimin e Shqipërisë, unë ja tregova sonte lojën. Pra, loja është kjo. Ne jemi në opozitë me regjimin e Edi Ramës dhe nuk presim asnjë lloj sugjerimi, po asnjë miligram sugjerimi nga Noka, nga Vokshi, nga Paloka, nga këta të gjithë. Askush prej tyre ne nuk na jep dot leksion opozitarizmi. Askush. Berisha duhet, do të vazhdoj planin e ti, për kontrolin e ti, për planet e ti, do të trashgoj legacin e Partisë Demokratike, ka planet e veta, është punë e Berishës. Por ne të na jap dikush leksione opozitarizmi, apo nderi, apo vërtetësie, nuk e bëjnë dot askush. Askush. Askush përfshi dhe Sali Berishën vetë. Kemi qartë. Të infiltruarit të këri themelimi, pra ikën nga Berisha, i rafën, i gjujtën, i hodhën gaz lotësielës, i hodhën kanal, i hodhën kelana, i gjujtën me dru, gaz bardhi, saljani, ky gjekmarga që tal gjitha llojet e veglave, i talli gjatë gjithë kohës, i talte me Berishën, me këta protestuesit pro Berishës, me ne hajvanët dhe idiotët e tjerë që dilnim në për protesta, ha? Këta ni, masi ja hynë ndru këta, u këthyn ke Berisha pra, dhe këta janë të infiltruarit. Këta po prisnin që Berisha të mbaroj ciklin e ti biologjik dhe të largohet. Por Berisha nëzori asin e ti, që është e bia, që është lojtar. Kjo e ka qarë për dënë prap nga brënda dhe Edi Rama do të ushqej këtë. Këtë përqarje, sepse do t'i bëjë dhe ja 5 lokmash aty brënda ku janë. Qëfar do të bëjë? Grupi të infiltruarve, një pjesë do dalin dhe do të thonë, jo, ne nuk jemi që zonja Argita Berisha të trashgoj Partinë Demokratike, sepse Partia Demokratike nuk është pronë e Sali Berishës, kurse një pjesë tjetër, do të dalin dhe do të nështrohen, sepse duan një vend për listë të sigurt për deputet në vitin e arshëm, në zgjedhjet e arshme. A e kuptoni ekuacionin? Pra, këtu vetëm moral nuk ka. Kreshnik je duke parë ëndra, se në politika nuk është moral, politika nuk është, nuk bët kështu si thuti, e shumë puritan, po nuk janë gjërat kështu, po njëri ju bënë ca kompromise, njëri ju bënë ca bashkëpunime, po ullet pak, po e mbyll një sy, po e mbyll një vesh. Ne e dim se qëfar është politika, mishtë ta, por kjo që jemi duke bërë, heqë turpin tonë si kom. Kreshnik, po kështu nuk bësh do të deputet në shkruën e shparë, po duhet merresh vesh se ju jeni vetëm. Ne nuk kemi lindë në këtë jetë për të bërë deputet, as ministra, as president, as kryeminist. Deputet lëku dhe pushteti nuk është qëllim për ne, për kulturën time intelektuale dhe për formimin tim spiritual,
që besoj që jemi të përjetshëm, të përkohshëm në këtë botë. Dhe se një ditë do të kthehemi tek i Madhi Zot, do të shkojmë në dhe do të jemi me trupat, me mishin dhe me kockat tona gosti për krimbat e tokës, ne bashkë me tiranët dhe diktatorët do të jemi të gjithë një lloj. Pushteti është mjet për të përmirësuar jetën e njerëzve në tokë. Kështu unë e shoh pushtetin. Unë nuk jetoj për të bërë deputet, as për të bërë minister. Ne jemi në politikë, meremi me politikë, jemi angazhuar në politikë, sepse ne besojmë se është detyrë e çdo shqiptari të merret me politikë dhe çdo njeriu, sepse politika është vetë jeta. Dhe në qoftë se nuk merreni me politikë, gënjeni veten, sepse të gjithë merren me politikë. Dhe nëse ju nuk merreni me politikë, politika do të merret me ju. Loja është e qartë. Besoj të paktën, unë mendoj që e bëra pak të qartë. Janë bashkë, popullojnë bashkë, tani do të na gjuajnë ne, ne në fakt do vazhdojmë punën tonë. Armiku ynë nuk është asnjë opozitar, armiku ynë dhe armiku më i madh i Shqipërisë është regjimi i anti-shqiptarit Edi Rama dhe i sektit pervers të Rilindjes. Kujdes. Biseda e sotme u bë që populli shqiptar opozitar ta kuptoj, edhe pse unë e di që ne nuk nga dëgjojnë shqiptarë, sepse videon këtu do ta dëgjojnë 2000 veta, 3000, 5000, 10000, shqiptarët janë më shumë. Shpërndajeni videon ta kuptojnë. Lojën që po bëhet në Tiranë. E bëra këtë video dhe këtë analizë për çështjen e vulës dhe tani kthehem tek titulli i emisionit. E morët vulën. Po popullin a do ta merrni dot? Për të marr popullin mbrapsh, Berisha duhet moral, duhet nder, duhet vërtetësi, duhen fytyra pa maska të qera, duhet figura të kristalta, duhet frym, duhet shpirt, duhet guxim, duhet vërtetësi, sepse përveç fuqive të tjera, ju tashmë keni humbur edhe fuqin për të mashtruar dikë në këtë vend. Nuk mashtrohen më shqiptarët. Dhe përsëritem sot për çdo opozitar dhe opozitare të ndeshë. Se çfarë bën rithemelimi me Berishën është punë e tyre, armiku ynë nuk është opozita, por është Edi Rama. E bëm shpjegimin e lojës se çfarë po luhet ndërmjet Ramës dhe Berishës, që ju të keni të qartë të vëllezër dhe motra shqiptar, që ne nuk ham bar, ne nuk ka fuqi në botë të na mashtroj, të na gënjej, të na përdor, të na hedh në rrugë. Kush në botë nuk ka fuqi? Ndoshta ne do vdesim për para Berishës edhe para Ramës. Këto historitë e jetës dhe të vdekjes i di Madhi Zot, ai që e ka dhënë shpirtin. Por mbajni shënim këto që po ju them. Loja është Rama Berisha shumë mirë e koordinuar dhe ne kemi detyrë si popull shqiptar të vazhdojmë betejën për rrëzimin e regjimit dhe mos të merremi me kurthin që ndërton Edi Rama me magjistarët e ti mashtrues që bredhin nga ekrani në ekran, me mashtruesit e ti, me super mashtruesit e ti, që ne të na humbasin kohë të meremi me opozitën. Ne nuk meremi vlezër dhe motra opozitar, konservator, të djathë, të qëndrës, kush do ku jeni, e bëra këtë shpjegim për të reguar qëndrimin e lëvizjes Atdheu dhe të Kreshnik Osmanit. Ne jemi në opozit jo me ju,
sepse ne dim se çfarë po bëni ju dhe kemi shumë të qartë se çfarë po bëni. Armiku ynë dhe i Shqipërisë është Edi Ram, me sektin e tij të përdalë të rilindjes. Të gjitha bateritë e popullit opozitar atje. A do të bashkëpunoj Edi Rama me Sali Berishën për të na shkatëruar ne, për të na sulmuar ne, për të na nxjerrë ne nga loja, sepse duam të ruajmë të dy monopolin, këtë do t'ju a shpjegojmë rrugës. Bota po ndryshon dhe nuk do t'jetë më ajo që ka qenë, miq. Unë kam 3 vite që ua kam thënë këtë. Madje e kam shkruar dhe librin tim Stuhia e Thyrë, ku i keni të shkruar gjithçka. Të gjitha kodet i keni brenda. Kemi 3 vite që e kemi njoftuar. Bota po ndryshon. Shqipëria nuk është kërthiza e botës, as qendra e universit. Përsëris këshillën time, si vllai juaj më i vogël, si miku juaj më i vogël, si njeriu më pak i rëndësishëm i juaj, përsëris këshillën time të vetme, kryesore dhe të fundit. Të vëm dorën, shpatullat, krah për krah njëri tjetrit, ti mbështetemi të madhit Zot dhe të shpëtojmë vendin. Të ndihmojmë njëri tjetrin, sepse Shqipërit tona janë rrezik dhe mos lejoni askënd t'ju ushqej përradha me Amerikë e me Europë, sepse nuk keni për të qenë interesant për amerikanët as për europianët deri në atë ditë që shërbimet sekrete amerikane dhe europiane me agentët e tyre që kanë në Tiranë dhe në teren, të nisin raportet e gzyrat e tyre qendrore dhe t'i thonë, shqiptarët janë një popull i pjekur, që ditë organizohet, kupton lojën, dhe janë të vendosur për të shpëtuar Shqipërinë e tyre. Kjo është e vetmja formulë që ju bën pjesë të agendave të amerikanëve, të europianëve, të rusëve, të kinezëve, të tajvanezëve, të pakistanezëve, të kongolezëve, të jemenazëve, të francezëve, të gjermanëve dhe të eskimezëve. Nuk ka formulë tjetër. Kush ju thot diçka ndryshe, është duke ju mashtruar. Koha të bëhemi bashk, ne Lëvizja Andeu jemi kristali opozitar i cili kërkon besën për jush. Dhe bashkohemi bashk, armiku i vetëm, synimi i vetëm, targeti i vetëm, është regjimi i Edi Ramës, regjimi anti-shqiptar i Edi Ramës, regjimi shpopullues i Tiranës, i rilindjes këti sekti anti-shqiptar, i cili është betuar në shuaj si racë dhe si kom. Dorën e kemi të shtrirë për çdo opozitar të ndershëm, për çdo socialist të ndersh, që ka parime, vlera dhe beson të këto biseda që ne i bëjmë, të këto çështje, të këto parime, të këto kauza që ne i ngre. Sot të gjithë bashkë duhet bëhemi për të mbrojtur Shqipërinë të gjithë bashkë. Kemi nevojt në mbështest, bëjeni këtë urgentisht, me GoFundin që ka hapur nën kryetari Lëvizjes Dr. Edmond Danu, e gjeni të pinuar të komenti i parë, dhe të kutia e përshkrimit. Ju që nuk keni kartë kreditesh dhe kësoj gjërash mund të vinit në takoni personalisht, do të vazhdojmë rrugtimin tonë. E shpjeguam këtë që po ndodh tek radhët e opozitës dhe lojën dhe shahun politik Berisha Rama për t'ju treguar atyre që ne e kemi kuptuar lojën. Për ndryshe, ne jemi parti opozitar, jemi nderi, shpirti dhe gjëja më kristal të opozitës dhe do të vazhdojmë opozitën tonë, jo me opozitën brënda, si çdo Edi Rama, por me regjimin e Edi Ramës. Mirë të kofshim, mirë dë gjofshim nesër dhe sa më shpet që tjetë e mundur. Bëni like dhe subscribe, sepse ndihmoni algoritmën që të përhap mesajin dhe ju lutem shumë për cilin i këto mesaje të pjesa tjetër e shqiptarëve. Nga unë Krishni Kosmani, nga partia Lëvizja Deu, natë në mirë për sonte, mirë dë gjofshim, nesër ose në momentin më të shpejt
në të cilin do të ketë një zhvillim shumë të rëndësishëm, në të cilin do të merë. Natën mirë.